Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kuroni dhe lehtësoni artritin vetëm duke konsumuar këto ushqime çdo ditë. Inflamacioni i kyçeve ose osteoartriti na shoqëron gjatë gjithë jetës. Dhimbja dhe ëntja është shqetësimi kryesor i kësaj sëmundje. Në vend të medikamenteve antiinflamatore, mjekësia tradicionale sugjeron disa ushqime që kanë veti të fuqishme antiinflamatore, më mirë se çdo ilaç tjetër. Në krye të këtyre ushqimeve, ju duhet të përdorni çajin e xhenxhefilit. Xhenxhefili njihet si një medikament shumë efektiv për dhimbjet e kyçeve. Filxhan çaji ginger 2 ose 3 herë në ditë është një metodë shumë e mirë për të kuruar shqetësimet që shkaktojnë inflamacioni i kyçeve. Në këto raste po flasim për shqetësimet e lehta, pasi nëse keni shqetësime të rënda, të cilat nuk janë të durueshme, me njerë duhet të shkoni tek miko specialist. Turmeniku ose shafrani mund të ofrojë zgjidhje në këto probleme. Ashtu si gjingjëri edhe shafrani është një antiinflamator i shkëlqyer me serzave medicinale. Përveç se mund të konsumoni si çaj, mund të pregatisni një pastë me ujë dhe shafran pluhur dhe të vendosini në zonën e inflamuar. Hudhra. Përveç se ul tensionin në gjak, hudhra në shumë vende të Azis përdoret si agent antiinflamator. 2-3 thelpin në ditë janë ideale për të kuruar artritin. Çaji jeshil. Në vende të ndryshme aziatike si Tajlanda, çaji jeshil përdoret për të luftuar inflamacionin. Ai ka veti të fuqishme antiinflamatore dhe antioksiduese dhe ofron një zgjidhje të përkryer për artritin. Spirulina. Spirulina është një algë që rritet në ujë, por që ka efekte të rralla në qendrën njerëzore, përfshirë edhe në trajtimin e inflamacionit. Duke i përfshirë këto ushqime në regjimin tuaj ushqimor, ju do të lehtësoni simptomat e artritit. Dhimbjet e gjymtyrve nuk janë simptoma të vetme të artritit. Në shumë raste ato shfaqen edhe me shenja të tjera përpara se të fillojnë dhimbjet. Ka me 10 lloje të ndryshme të artritit, dhe secili prej tyre lidhet me një sër simptomash të ndryshme. Gjithashtu çdo njeri mund të përjetojë ndryshime të sëmundjeve të artritit, por duhet të dini se këto shenja nuk duhet të ignorohen. Varësi të llojit të artritit, nëse e kapni herët, mjeku mund t'ju ndihmojë të ndaloni zhvillimin e sëmundjes. Në këtë rast mjeku mund të rekomandojë disa mjekime kundër inflamacionit, si dhe të bëni ndryshime në mënyrën e jetës, në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj. Por cilat janë simptomat kryesore që mund të lidhen me këto dhimbje? Ngurtësime mëngjesore. Për shumë njerëz, artriti fillon si ndjesie e ngurtësimit të kyçeve. Ata kanë vështirësi në përkulje, ose në shtriqen e gjurit, ose të bryllit. Këta persona gjithashtu e kanë të vështirë të lëvizin në një rënan. Mjekët zakonisht e pyetin të sëmurin se si i qëndron duart, si vishen, hapin e parë, si mbështetin këmbët, dhe a janë të dhimbshme, lëvizin ndjeshëm ose jo. Krahasoni kyçet e dorës ose gjyrit të majt me ato të djathtë. Nëse njëri duket më i fryrë ose më i ëntur se tjetri dhe nuk keni plagosur ndokund, kjo ëntje mund të jetë shenjë artriti. Ëntja gjithashtu mund të shoqërohet edhe me ndjesinë e ngurtësimit të kyçeve. Artriti reumatoid është një gjendje kur sistemi imunitar i trupit sulmon kyçet. Kjo mund të çojë inflamacion si ai akut për rreth kyçeve dhe sistemik për rreth trupit. Inflamacioni sistemik i lidhur me artritin reumatoid mund të shkaktoj plogështi dhe lodhje. Temperatura ose mungesa e oreksit mund të jetë një shenjë tjetër e artritit. Këto janë disa nga simptomat të lidhura me inflamacionin e sistemit të shkaktuar nga artriti reumatoid. Temperatura zakonisht fillon të rritet më shumë, sidomos në pasdite, dhe mund të shoqërohet me ethe. Skuqja dhe puçrat e lehta në flëkur mund të jenë një nga shenjat e tjera. Në disa raste, personat që vuajnë nga artriti mund të vërejnë në skuqje dhe irritime të kyçeve, dhe nuk mund t'ju dhembin. Një formë e kësaj sëmundje e quajtur si artriti psoriatik mund të shkaktojë gjithashtu skuqje, irritime dhe probleme të lëkurës. Edhe vështirësia në lëvizje mund të jetë një shenjë tjetër e artritit. Një tjetër shenjë e përshtatshme në shumë sëmundje reumatizmale, inflamatore, është ngurtësimi artikular, që nuk kupton vështirësi ndjej në pacientët në lëvizje pas qëndrimit për një kohë relativisht të gjatë pa lëvizur. E kjo lidhet me edemën që krijohet përreth artikulacioneve,
si në momentet që fillon lëvizja e likidit, i cili përthithet nga enët e gjakut. Nëse këto vështirësi si në lëvizje shoqëron edhe me dhimbje, mund të jeni duke paralajmëruar se trupi juaj është duke vuajtur nga artriti dhe kushtojni me njerë vëmëndje pasi në të kundërt simptomat e kësaj sëmundje, se nuk kapen që në momentin e parë mund të jeni të pakurueshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqët e tu. Artriti është një nga sëmundjet më të shpeshta që prek 1 në 3 persona, duke u shkaktuar dhimbje të nyjeve, vështirësi në kryerjen e aktivitetit të përditshëm dhe në lëvizjen e tyre. Në gjuhën mjekësore artriti nuk kupton inflamim në një pjesë të nyjeve ose rreth tyre, duke u shkaktuar dhimbje, shtrëngime dhe ndonjëherë probleme me lëvizjen. Disa lloje të artritit mund të preken gjithashtu edhe pjesë të tjera të trupit, si lëkurën, organet e brendshme. Artriti ekziston në shumë lloje të ndryshme dhe mund të paraqiten në forma të ndryshme. Ai mund të njihet si osteoartrit dhe artrit reumatoid. Kjo varësisht nga ajo që mund të jeni të prekur. Osteoartriti është një lloj shqetësimeve të artritit. Gjatë osteoartritit, kërci që mbështjell fundin e kockave gradualisht dëmtohet ose mund të degenerohet. Me kalimin e kohës, për shkak të moshës ose për shkak të përdorimit të tepruar të ndonjë aktiviteti të rëndë fizik, ju mund të pësoni edhe osteoartrit, duke bërë që kockat të fillojnë të fërkohen me njëra tjetrën. Ky fërkim mund të shkaktojë dhimbje dhe ëndje të gjymtyrëve tuaj. Faktorët predispozues që mund të çojnë osteoartrit janë mosha, obeziteti, trashëgimia familjare, persona që kryejnë punë të vështira fizike, persona që merren me sporte dhe të cilët pësojnë në mënyrë të vazhdueshme dëmtimet e të tjera. Shumë persona mund të jenë të prekur nga kjo sëmundje, por kur nuk i dihet. Kjo sepse osteoartriti mund të qëndrojë për shumë kohë i heshtur dhe mund të shfaqet shumë vite më vonë. Megjithatë, osteoartriti karakterizohet nga disa shenja tipike, si dëmtimi i strukturave që formojnë artikulacione. Kockat që formojnë artikulacione, tendinat dhe ligamentet që ruajnë qëndrueshmërinë në lëvizje. Osteoartriti mund të prekë të gjitha kyçet, por përgjithsisht pjesët që preken më shumë janë duart, kolona, gjunjët, ijet, gishti i mall i këmbës e të tjera. Dëmtimet e kyçeve janë të pakthyeshme dhe shpesh mund të keni vështirësi të rënda në lëvizje. Pacientët të cilët vuajnë nga osteoartriti duhet të keni një peshë normale të trupit. Duhet të mbajnë një qëndrim korrekt, sepse dhe deformimet që ndodhin gjatë qëndrimit mund të çojnë në shtrëmbrim ose mund të çojnë në dhimbje të forta. Nëse vuani nga osteoartriti, nuk duhet të bëni jetë sedentare. Këtyre pacientëve nuk u bën mirë lëvizja, por jo mbi lëvizja. Mbi lëvizja dhe mbi ngarkesa artikulacioneve bën dëm, por në ditë bën mirë, si për dobësimin, ashtu edhe për kockat. Përdorimi i mbështjetseve për gjurin, krahun dhe kolonën ka rezultuar mjaft efektive në përmirësimin e lëvizshmërisë të aktivitetit të përditshëm. Procedurat fizioterapeutike si masazhi, akupunktura dhe të tjera kanë dhënë efekte të mira në balancimin dhe lehtësimin e këtyre problemeve. Artriti reumatoid është një sëmundje autoimune që shkakton inflamacion kronik të artikulacioneve. Sistemi imunitar në mënyrë të pashpjegueshme sulmon membranën e artikulacioneve, duke shkaktuar inflamacione të menjëhershme dhe mund të çojë në dëmtime. Inflamimi më pas shpërbëhet në të gjithë nyjet dhe mund të dëmtojë kërcin. Kjo sëmundje shoqërohet me fryrje dhe ëndje të artikulacioneve. Depozitimi i antitrupave gjatë natës bën që personi në mëngjes të ndjejë dhimbje shumë të forta. Në gjumë, artriti reumatoid shkakton edema, dhimbje, skuqje dhe probleme me lëvizje. Në raste më të rënda shfaqet deformimi i kockave, siç është devijimi unlar i kockave të dorës ose të gishterinjve. Në rastet jo të shpeshta, artriti reumatoid mund të prekë edhe zona të tjera të trupit, si lëkura, syt, mushkëri dhe nervat. Faktorët e riskut të kësaj sëmundje janë: mosha. Mund të prek të gjithë moshën, por më të prekur janë mosha 40-60 vjeç. Faktor gjenetik. Një njeri me prindër të cilët janë të prekur, rreziku i tij është më i lartë për të prekur nga artriti reumatoid.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu.